Zemra jem nuk di mu gëzu. Krejt botën më ma jep, zemra jem nuk gëzohet, po, po do të m'i dhonë pak. Se la gjithë floka më del për ta. Mu mërzit, mërzitëm boll. Evlad mo s'ki ku e çon. Veç me të po me dit a është i dekun a është i gjallë. Çka ka ndodhë tutje? Kunati u kthy i gjallë? A, a, me, a s'muj ta përshkruj atë, atë mërzi atë kijamet. Kur e kena pa ato të përgjakna edhe frikë kena pas tepër, edhe s'kum dit, s'kum, s'kena dit as ça po bohet me thmi tjerë na mërzi e kijamet, si në mal mo, na për ta veç shpirti që s'na ka lëshu veç met për keshti s'po të lsheshin. Edhe sot asoj dite, na mërzitëm shumë. Mërzi t'madhe kena pas. Edhe kam. Zemra jem nuk di mu gëzu. Krejt botën më ma jep, zemra jem nuk gëzohet, po, po do të m'i dhonë pak. Haku i motrave, që haku i, i thmive, pravit na qashtu s'kam ça baj. Se la gjithë floka më del për ta. Mu mërzit, mërzitëm boll. Evlad mo, s'ki ku e çon. Edhe veç me po, se që Zoti t'fal, Zoti t'merr. Veç me të po, me dit, a është i dekun, a është i gjallë. Edhe me dit qysh u dek. Shtirë, ma shtirë, mo, s'di qysh me të thonë, s'di, s'muj me përshkru. S'muj me përshkru flaka e verdhë m'del, vallahi as i di gëzim më marrin djeltë atje jashtë. E marrin qikat, unë s'di mu gëzu veç pravitna qashtu. Pravitna qashtu po t'lumtna për Allahin. Masi që u kry lufta, ku i keni kërku, a i keni lyp? Vallahi, kena lyp, ku kena dit? Ku kena dit i kena lyp. I kena lyp e kena kërku nëpër gazetare, a din për shembull janë ardhë gazetarë se unë s'kum lyp mo se s'kum dit as ku me shku se jem konë me thmi t'vogël. A të thash djali dy vjet s'pi ka pas i vogli. Veç që janë ardhë na kanë pyet neve kur u bo mirë, na kanë pyet të tonë, tash Person mas personi që i ka thmin e zhdukte, tani u çel sheqata ma vonë, i me lyp i kena lyp, boll shumë herë, po tani ky kunati që e kanë çu në Shqipni atje, tani shi i kish pas lyp, edhe ky në Kryq të Kuq të Shqipnisë që i kanë çu, i ka lyp në tana onte, disa herë me gazetare, me qështu, na kanë ardhë vëlla, i falenderoj shumë, A din jam kujdes po s'po gjinen kërkun. Jena kon n'rahavet si kena kqyr qaty far tesha, po s'na kanë përgjit asnjë, nashta janë, nashta s'janë. Ama s'na kanë përgjit se i ka rreh shive bora një zot e din, ama a s'janë hiq, nuk e di. Çka ju thojshin personat të cilët i takojshit kur del kur i keni kërku djalin edhe vajzën? Çka ju kanë thonë? O vallahi, ça na kanë thonë ata, ishalla gjinen, ishalla s'jepke kërkush, kurgjë, ça me thonë, ishalla veç binin ta, ça me thonë, ça me thonë, s'di as vetë ça, ça, Qysh, ishalla veç gjinen, tjetër sen, unë e kom thonë veç hasën gjallë, hasën dekt mi pa, me dit, me hjek pak këtë farë maraku, unë e sa herë qëlloj vjeshta, që shkoj te djelt, unë mërzitna për ka. E thom, me bo me, me konë gjallë, a di qështu, dikush thet, nashta është, a din thejshin gazetarët, po du me thonë, thejshin është edhe një numër i madh është në burg, po nejse do i lësheshin si parti partia, e ke po, edhe ju në Kosovë jeni. E thejsha, nashta ishalla i lëshojnë, unë e gjithë jem mërzit. Thejsha, mi lëshu e mos me gjetë kërkon, shpinë mshel, kur s'kisha qef me dalë prej shpije.